Edhe pse paguajnë rregullisht faturat e ujit, banorët e Zharsës në Patos po përballen prej disa vitesh me mungesë të furnizimit. Ata thonë se uji edhe kur vjen është shumë i ndotur dhe i pakonsumueshëm. Bën në 2-3 ditë ka ardhur shumë i keq. Hapim çesmat, vjen në ujë trubullt, nuk guxon as të lajm, as të shplajm. Rrobën e bardhë thjesht nga lumi e nxjerr të zezë, zezën e nxjerr të bardhë. Edhe uji hapin orën 5 në mëngjes. Kur njerëzit janë në gjumë, e mbyllin orën 6 në mëngjes. E hapin si pas qepit, një orë, ka apo s'ka një orë dita uj. Vje trubullë, që e be? Që e be, uj për blimë, atë as gatuar, be, be, për lare, shis. Vjen me ngjyrë, me s'farë? Dhe në dhe, ja, dhe po si ta është ati, shikon, gjusë pa këmën dhe dhe. Tubacioni të vjen dhe me ndryshkë. Edhe në ajo në spije, dhe maj vetëm është për lare, maj me botë. Sa kohë ka që vjen ndryshkë? Po, vjen 2 vjetë. Referuar kësaj situate, një pjesë e banorëve i kanë shkëputur kontratat me ujësjellësin. Ore vjen me ndryshk. Edhe un kam një vit që nuk e përdor më pothuaj mëna. E kam vullosur atje e kam mbyllur dhe punoj me pusin. Se nuk ka ujë të përditshëm me një fjalë që të jetë 24 orë. Po i vjen me orar ose ze dot. Ne paguajmë nga 10-12 mijë. Un detyrova deri janari vajta mbylla. Pse se vinte ujë në mëngjeset. Ne ishim gjumë. Vjen drekën 12, unë era tani nga puna duhet lajmë ujë s'kishte. Problematika sipas autoriteteve është e mbartur ndër vite pasi rrjeti është amortizuar. Jemi në pritje pasi kemi një projekt të gatshëm në fakt të gjithë rrjetit të Patosit, ku faza e parë dhe e dytë janë drejt përfundimit dhe faza e tretë ku përfshin dhe njësitë administrative shpresojnë që të marrin financim dhe të fillojnë këtë vit. Po deri atëherë ne në fakt kemi porositur qytetarë që mos sa përdorin për të pishë. Gjithsesi, jemi në tentativa në fakt dhe me endin regulator, që ndoshta të shikojmë një tarif tjetër, pra që mos jenë njësoj me banorët e tjerë ku e kanë ujë më cilësor, pra. Të mësuar tashmë me idenë që ujë nuk pihet, 4.000 banorët e këti fshati rendin çdo ditë pas autoboteve për të furnizuar.